Këto ditë pranverore për peshkimin e Durrësit kanë qenë mjaft të frutshme, pasi anijet kanë ndarë rregullisht për peshkim në det hapur dhe kanë gjuajtur peshkun e stinës duke pasur dhe rendiment. Dispeçeri i portit të peshkimit Bujar Bala, në anje me situacionin e mjeteve të dalë në det, vendet ku po gjuajnë në thellësinë 400 deri në 500 metra. Këto ditë ka patur prodhim më të mirë me peshk sardele dhe krekales të kësonaj. Situata është shumë favorizuese, koha i ka majt, anijet nga dishmëri kanë punu goxha. Thëllësia rreth 4-500 metra më poshtë prodhimi ka qenë i dobët. Pra në këto distanca kanë punu, cilësia peshkut ka qenë e pëlqyeshme, bizotron karkaleci, si pas stinës jemi optimist, jemi mirë. Bala flet dhe për situatën ditore të shpërndarjes së mjeteve në gjuhëti në hapësirën detare, kryesisht në detin Adriatik, duke filluar nga grykderdhja e Bunës deri në afërsitë të ishullit Sazanit. Sot deri në këtë moment po flasin e 17 anije që dolën sot. Edhe 15 ishin në det. Kjo është inventari sot i flotës. Çfarë zonash po gjuajnë? Po pjesa më e madhe janë këti nga zona e Veriut dhe një pjesë janë Sazan, gjithmonë mbi 300 metra ujë. Koha premton për të majtur shumë këtë vetë? Parashikimet e modit janë të mira, nuk ka një situatë të vështirë. Sot për shemë kishtë edhe sardele, kishtë goxha prodhim, aqugë, sardele. Bala bërmedije se disa anije kanë ardhur me prodhimi gjutije në det, mjaft të ngarkuara deri në 1700 arka. Shifër kjo mreslënse pas i dimit të vështirë në peshkim.